Internet. U thirr në interpelancë nga deputetë opozitës parlamentare për problemet në burgje, për zgjodhi të bëjë një ekspoze të asaj që e quajti reformim rrënjësor të sistemit. U zbatimi regjimit 41 bis ka shënuar një kthesë të jashtëzakonshme duke ndërprerë lidhjet e krimit. Filtri i sigurisë në burgje është rritur si për takimet favorizuese, ashtu dhe për sendet e ndaluara. Procedurat e rekrutimit të punojësve të policisë nuk u morën nga listat e partisë, por me testim elektronik. Tha deputetët e majorancës nuk i pashë që duhet të vërtrokisnin shumë, se ministrja foli si nexhmia në kongres. Grevën që përfshiu 4 burgje të vendit, Ministrja e Drejtësisë e kaloi me një fjali dhe pranoi problemet të parikuperueshme në një institucion. Sot, përveç një hetimi që po kryhet, ka një procedim prokurorinë Elbasanit me kërkesën time për të hetuar çdo element apo faktor të brendshëm apo të jashtëm që ka ndikuar në këtë gjë. Deputeti Maliqi, ishte zëvendës drejtori i burgjeve në 2017-2019, tha se sistemi i burgjeve është kthyer në një katrahur dhe është mbuluar nga skandalet. Tender 347 milion emergjent për bukun, për burgosurit. E njëta firmë fiton dhe tendrin tjetër për 250 milion për djathë e qumësht. Një firmë që u dënua me 2 vjet burg, kontratat mafioze me lokalet që janë në burgje, ku çmimet janë 2-3 fish për burgosrit, apo kontratat tjera abuzive me telefonit fikse, jetë mbi 250 janë komandimet në sistemin e burgjeve. Nga foltoria e parlamentit, Maliqi lëshoi akuzat rënda ndaj drejtorit të përgjithshëm të burgjeve, përfshi edhe mos reagim ndaj abuzimeve seksuale të vartësve të tij. Që drejtori i përgjithshëm nuk të pyet fare, ti bëj çati doj kokra e qefit. Madje edhe sfilat mode në zyrën e tij, apo do një foto t'ja publikoj këtu. Po janë edhe dy police në Korçë, edhe police të tjera që i ka vajtur në zyrë këtij drejtori Bagdar me lekë të popullit dhe i ka vajtur dhe i ka thënë, ka denoncuar për abuzime seksuale me prorët e këtyre dhe ky çfarë bën? I transferon, i çon detyra të vështira policët dhe këta drejtori mand të komanduar nga një burg në burgun tjetër. Ju i keni merak burgjet se periudha më e gjatë në një vend pune është kur keni qenë në institucionet e mia të varësisë. Zoja Ministre, vërtet kam qenë varës juve dhe nuk është në një abi dhe arrita deputet, edhe ju keni qenë varës e Zotit Gjafat, besoj që keni arritur ministre pa qenë deputetet, jenë ngritur ajë shumë sa që zdi që themë,